Unë jam i deleguari politik dhe sigurisht ne kemi pasur takime edhe në ditët e shkuara. Ditën e parë të muajit Ramazanit është organizuar një iftar në kavaj nga myftiu i qytetit, por kemi qenë prezent të gjithë, qoftë nga përfaqësuesit politik Bashkisë Rrogozhinës, qoftë ata të kavajës, ku jemi takuar dhe i kemi shtrënguar dorën njëri tjetrit. Ju e dini backgroundin tim, ne nuk kemi absolutisht asnjë lidhje me incidente të tilla, pavarësisht jo, nuk e vëm dyshim zoti Xhafaj, po duhet një lloj, le të themi, duhet të qetësoni, duke qenë se jeni forca më e madhe, partia më e madhe, duhet të qetësoni kundërshtarin, duke e siguruar disa herë qoftë edhe me këto takime, qofshin këto edhe informale, s'ka nevojë të jenë mediatike. Dhe po ju them që jemi takuar qoftë me kryetarin e Partisë Demokratike të Rrogozhinës, qoftë me atë të Kavajës, kemi shtrënguar duart, jemi përshëndetur normalisht, ka patur një komunikim tërësisht normal mes meje dhe tyre dhe nuk ka se si të mos ketë mes tyre. Sigurisht zonja Duma ka rreth 2 javë që përpiqet të zbuloj gjëra që nuk kanë asnjë lidhje me personin tim apo me llojin e fushatës që kemi bërë. Me të nuk jam takuar, duke qenë që nuk është dhe aq shpesh prezente, por nuk kemi pasur asnjëherë asnjë lloj konfrontimi, qoftë kur kemi takuar aktivistë të tyre, jo më larg se mëngjesin e sotëm në njësinë administrative Synej, dhe unë i kam përshëndetur, nuk ka pasur absolutisht asnjë lloj ofendimi apo ndonjë lloj skene tjetër aty. Dhe ka ndodhur sot paradite në orën 9:30 në tregun e Synejit, ku ata kishin vendosur një stend dhe ne ishim duke takuar persona.